zemërbutësia dhe elasticiteti. Është synime dhe qëllim i të gjithve që të kalojmë një jetë lumtur në këtë botë. Që ta bëjmë më të prekshme lumturinë, do të shtrojmë një pyetje. A jeni personi lehtë dhe elastik apo jeni personi vështirë dhe me komplekse? Vallë, a reagoni ashpër kur dikush gabon me ju? Sa herë jeni zënë me njerëzit e tjerë? A prirreni nga lehtësimi i gjërave apo nga vështirësimi dhe koklavitja e tyre? A silleni me butësi me veten dhe me njerëzit e tjerë apo jeni ashpër edhe i dhunshëm si me veten ashtu edhe me tjerët? Vallë, sa pa dikeni ngritur ndaj të tjerëve? Sa herë në javë zijeni me njerëzit? Kur hyni në shtëpi, a gëzohen familjarët për ardhjen tënde apo stresohen edhe sikletosin? Po çështjet e fesë, a i bëni më të lehta për veten dhe njerëzit apo i vështirësoni dhe koklavitni gjërat? Përgjigjja e drejtë këtyre pyetjeve është burimi i lumturisë apo jetës plot vuajtje. Personi i lehtë dhe elastik gëzon një jetë lumtur dhe të paqshme, ndërkohë që personi i vështirë vuan edhe nuk ndihet kurse si i lumtur. Personi i vështirë dhe i ashpër është i prirur të thyejë dhe të shkatërrojë gjithçka. Si përfundim, ai nuk mund të ketë një jetë lumtur dhe të qetë. Antonimi i personit të lehtë, zemërbutë dhe elastik është person me komplekse, strikt, i vështirë, priret që gjithçka ta ngushtojë dhe vështirësoj, fut hundët kudo, është egzagjerues në gjithçka, keq kuptues e tjerë. Ai ke cilësi të tilla ti o vlla dhe ti o motër? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam përshkruan besimtarin me fjalët: besimtari është i butë, i thjeshtë dhe i kollajt. Transmeton Abdullah ibn Mesudi se profeti i pyeti një ditë: a i dini cilët njerëz nuk i djek zjarri? Kur të pranishmit e pyetën kush ishin ata, profeti u përgjigj: Zoti ja ka ndaluar zjarri të djek çdo njeri të butë, të thjeshtë dhe të kollajt. Vallë, me sa pikë e vlerëson elasticitetin tënd nga 10? Shpeshherë personaliteti i vështirë shoqërohet edhe me mendjemadhësi, e cila në Islam është e dënueshme. Profeti ka thënë: nuk hyn në xhenet një njeri që ka sadopak mendjemadhësi. Në raste të tilla, mungesa e elasticitetit dhe vështirësimi i gjithçkaje lind nga sëmundje të tilla si mendjemadhësia dhe zilia. Nëse kërkon të jetosh i lumtur dhe ta shijosh jetën, duhet të jesh elastik dhe fleksibël me njerëzit. Ka njerëz që bëjnë lëshime dhe demonstrojnë elasticitet në çështje dytësore, me qëllim që t'u përmbajnë çështjeve parsore. Ka njerëz që nuk e pranojnë divorcin thjesht sepse kanë mosmarrveshje në çështje dytësore, ndërkohë që ka të tjerë që divorcohen për gjërat më banale dhe të thjeshta. Në marrveshjen e Hudejbijes, profeti synonte një periudhë paqeje me Qureshët për jo më pak se 10 vite. Një armpushim i tillë do të ishte në favorin e muslimanëve dhe thirrjes islame. Ishte pikërisht kjo kërkesa, ajo të cilën e parashtroi Suhejl ibn Amr, i cili përfaqësonte Mekasit. Por kjo marrveshje kaq e rëndësishme përmbante disa pika dytësore, me të cilat nuk pajtoheshin një pjesë e muslimanëve. Kur marrveshja po hidhej në letër, ishte profeti sallallahu alaihi wasallam ai që ja diktonte Aliut. Teksa filloi të shkruante siç ja diktonte profeti, me emrin e Zotit Mëshiruesit e Mëshirbërësit, Suhejli ndëryri me njëherë edhe i tha: prit, kush është ky mëshiruesi edhe mëshirëbërësi? Jo, shkruaj vetëm, me emrin tënd o Zot. Aliu refuzoi ta fshinte mëshiruesi dhe mëshirëbërësi, por profeti i kërkoi që ta fshinte. Duke qenë se ishte i fokusuar në diçka parsore dhe shumë të rëndësishme për muslimanët, profeti bënte lëshime dhe tregoi fleksibël në pikat dytësore. Pasi Aliu e fshiu, profeti filloi t'i diktonte pjesën tjetër të marrveshjes. Kjo është ajo që Muhamedi i dërguari, por përsëri Suhejli ndëryri dhe i tha: kush të ka thënë se je i dërguari? Sikur ta besonim se je i dërguari, nuk do të luftonim. Shkruaj emrin tënd dhe të babait tënd. Po, ja ktheu profeti. Dhe ju drejtua Aliut dhe i tha: fshije o Ali. Por Aliu ju përgjigj: për Zotin nuk e fshi kurr. Atëherë profeti e pyeti se ku ishte ajo fjalë, pasi nuk dinte lexim. Pasi Aliu ja tregoi, profeti e fshiu me gishtin e tij fisnik. Një nga njerëzit e ditur shkruan një libër me titull Libri i kundështive, ku kishte koleksionuar të gjitha meselet e fikut, për të cilat dietarët musliman kishin mendime të ndryshme. Këtë libër ai ja dërgoi Imam Ahmed ibn Hanbelit ta shihte, i cili pasi e lexoi ja ktheu: përse nuk e ke titulluar
Libri i hapsirave. Imam Ahmed mendonte se kur njeriu fillon të falet si imam në namaz, ku i duhet të lexoj me zë të lartë fjalët Bismillahirrahmanirrahim, ti citoj me zë të ulët, pastaj ta ngrej zërin në leximin e Kuranit. Megjithatë, ai këshillonte nxënësit e tij, të cilët udhtonin drejt Medinës, që atje Bismillahin ta lexonin me zë të lartë si Kuranin. Pasi banorët e Medinës mendonin që duhej lexuar me zë të lartë. Kur Imam Shafiu vajti në xhamin ku kishte dhënë mësim Ebu Hanifeja, u faq siç falej Ebu Hanifeja. Dikush e pyeti nëse kishte ndërruar mendim, edhe ai u përgjigj: "Jo, por e bëj si shenjë respekti për burrin që ka dhënë mësim në këtë xhami."